të një si dita të dashuruarve. Unë për vete nuk pres dhurat prej dikujt, po bashkë me Tesën, sot kam realizu një dhurat për dikën. Paralaj Mërova, unë këtu jam bashkë me Tesën. Tesa veç pas ka fillu me bot sa përgaditjet e para, përshëndetje dhe për ti Tesa. Kemi fillu. Edhe atë sa tregom se kjo është sigurisht njëna prej kërkesave të klientëve që e kanë për festën e Shën Valentinit. Domethënë kemi kërkesa e klientit këtë herë ka qenë gold me kuqe, që është një trend kohëve të fundit, kështu që po më duket që është okay edhe kërkesa. Ta shpebojmë me po edhe krejt të qysh duket. Okay, po du me të ndihmu ty. Gjës qysh, me gjës qif. Pse jo. Ta shna startoj me trëndafilat, gold, me qenë anash, okay. Mes kanë me qenë trëndafilat e kuqë. Kështu që për mu bo trëndafili gold në formën e duhun, duhet pak qysh të mja bo si pjerta, që me muar edhe formën e kutis. Tesa, të regom, cilat janë ashta kërkesat e klientëve për fisën e Shën Valentinit? Shka kërkujnë ata ma shumë? Për Shën Valentin, normale, simbolike është rëndafili kuq, është do me thonë që gjithkon kërkuat. Tena, zakonisht muarin edhe këtu, bijuteri, zinxhirë dhe këtu, po masni paketimin gjithmonë duhet me kompletu, me një kuti me të rëndafila, me një çokolat, me një arush, me këto gjona tjera. Do me fa festava e Shën Valentinit, nuk bëjnë asë një herë pa një të rëndafil. Pak të një, pak të një. Përveç kërkesave që po besoj gjinia ma shkollore e kënë për lullet, për me i bo durat, për fjesën po. Shën Valentinit. Të regom, a ka kërkesa dhe për i femrave që vinë me marë lullet për mjë dhuru meshkuj? Nushta që kjo është pak problemi ma i madhe në këtë kohë të femrat për me dhuru të meshkujt. Se është pak problem puna e zgjedhjes durate, si mendojnë që lulja gjithçysh duhet më konë për femrat, nuk duhet më konë edhe për meshkuj. Po diçka e përshtatshme kishme qenë nëse dojnë, janë disa trëndafila pezojmë si njëre për i këtyre, është trëndafili balsamosur që ndronë derin 5 vite, Tre, 3 derin 5 vite më bare që shmirë mbahet, është trëndafil shumë i bukur edhe i ka në gjyren të ketë të mund për një mashkull. Që kjo është një në ati duratav që mund një të një dhuru, mas ne ka kuti me verë dhe me çokolada, që është shumë e përshtatshme për meshkujt. Tash vazhdojmë me këto lullet e vogla, këto janë gipsofile. Mi japë një frym pak matë... Së kanë së emra. I kanë emra shumë interesant. Nuk është së i kom dëgju shumë. Jo, kjo është një lullet shumë e bukur. Është baby breath që i thonë mas shumë të kështu anglesht. Për ditën e Shën Valentinit gjithmonë është ajo sasia ekstra që duhet me pasë, si cila lulishte, mirë po këtua duhet me bu diçka për me dalë super mirë, si cili klient i knoqen, duhet me bu të pak të më përësin, një ditë ose dy ditë ma jere, sepse Shën Valentinit normal që ka kërkesa ma shumë se zakonisht. Një kartolin që gjithë qysh duhet me pasë si cilin, një kartolin që e bën edhe të ma, do më thonë, ma të komplet. Sigurisht tis që pa pos pak mbëlsi nuk shkon. Jo, gjithë qysh duhet. E tash, qka përbojnë? Tash përbojnë një dhurat të vogël, jo diçka shumë të madhe, me çokolada që mundet më konë si shtes e një dhurat e tjetër. Është edhe një kartolin, me të njëtën from the heart, dhe më thonë prej nga zemra. Arritëm deri tek përfundimi një dhurate. Kjo pra është dhurata të cilën mund t'ja bëni të dashurës tuaj për fesën e Shën Valentinit.